Nem tilluriz anya. Saka çeli bloku këtu. Saka çeli bloku. 10 minuta. 10 minuta jena po. Ku do tash me ik? Durrës. Ku do ikni? Durrës, pra kena me shkoler. Ku a keni marrë nusën? Nusën e kena marrë në Shkopi. Nga Dibra në Durrës. Çfarë do të bëjmë? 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 Çfarë do të bëjmë?